vet dhe të quan hajdut. Ndo është a jemi në pikën e rëndit të ditës, ku vrasësi gjakftot, ngrijet dhe të quan kriminel. Ndo është a jemi në pikën e rëndit të ditës, ku i morali ngrijet dhe gjykon moralin kolektiv të grave të shumicës e të qeverisë. Ndo është a jemi në pikën e rendit të ditës, ku a i që dhe ata, ata që janë jashtë, ata që kanë brënda, që nuk kanë lënë gjë pa i bërë këti vëndi. Nga dosjet, te bloqet, te qizmet, te mjeli, te boja, te zhvatja, te mardhënja e dalaveri me të huaj e shqiptar, të gjitha ta ngrien sot këtu dhe pretendojnë të na bëjnë neve një gjyq.